Do të tentojmë të bëjmë sparkat, urdhë. Çuna, do përgatisni një dark për Cubin dhe Inën, se do i keni të ftuara dhe duhet bini në sy me gatimet tuaja. Okej. Okej, për Cubin dhe Inën, dakor? Un kam Inën, ti ke Cubin. Po pse mos ke mund Cubin dhe ti Inën? E, atë thash. Pra, un Inën dhe ti Cubin. Jo, pse mos ke mund Cubin dhe ti Inën? Po, okej. Okay. Ti do kesh Cubin, do kem Inën. Jo, do kem un këtë tjetrën që ke ti. Këtë Inën do ta kem un. Ta kem un. E vendos un tash. Po pse vendos ti? Jam më i madh. Kush është më i madh? Ti je më debil. Okej, okay, mirë, po mbaj un Cubin, pra mbati Inën. Bravo. Atë Inën un Cubin ti. Jo, Inën e kam un tash i thash. A, po mi se ngatrojnë se jam debil. A duhet thuaj të vinë se s'ka problem. Curi do o curi. O curi do gatuajmë ne këtyre tash. O curi do gatuajmë të tu biçne. Se ngatrova Cubin me turin. E mi bëj Cubi gjëra të mira se Inën me Inën rregullom un. Un them ti përgatisim kështu gjëra pjata të shtrenjta franceze nga këto kështu. Ah, po. Se mos ai bie rënd kjo. Po. Ja. Atere. Jo, turi, prit. Prit turi, turi, dale të gatuaj mirë. Ta okej, okay, gatuani. Po marim dhe një maj karote. Maestro. Me kaq të bjerë në stomak, gjysmë. Ha, sa bukur. Po mirë atjerë, djerë t'ja ipshu si zbukurim këtë. Ta pastrojmë pak ambientin e punës, që të vinë gocat dhe të hanë rahat, se janë të dyja elektante. Pritë, se kemi edhe pak domate, nga e cilja do lep këtë. Po merë një pjatë pasër, vendose ku domaten. Po. Po, ndërsa, për rëmbëlsir. Bëj shaka. Tani u bëm bëllësirë e shile. Mori pak në ngjyrim. Pjatat, ti mbajmë 8 pjatat, ja o serviri mi nga një këshu si majordrom. Si majordrom. Si shumë moment i dilik, ju që gatuani për vajzat. Gjua dhe ju e kështë si majordrom. Gjua të rëkute, mi jam pa fjallë. Gjua një gjua të rëkute. Kavaliera, kavaliera, të vërtet, kavaliera, të vërtet. Atere vajza. Cubi dhe Petrina Yni. Cubi dhe Petrina, hajdeni. Djema, erdhëm ne. Ha, ma erdhët kush Ina? Hajde zëmër. Stop. Stop, falë, se kemi problem familjak. Falë, turi. E la për Inë, jo këte. Jo, unë thash, Ina e kisha fjallë të shkurtimi Petrinës. Po, të nga kështë që Petrina të këshim theru nga 6 dema, turi, se. Atere, o Djema, shërbini, bani. Ja, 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 merëm ti me Inë. Kam vetë Cubin. Cubin mangece. Ma le Cubin në të budala që ti dashur ke Inën, Cubi. Dima, keni ndonjë problem? Asi jo, probleme dashur. Shne, jo, falemderit. Shne, mos ma prek Cubin se ma ha. Ik me Julin. Ik me Julin. Vazhdojmë për tek të mirë. Falemderit, Albano. Ju keni përgatitur darka super të shqipin. Po, Albano, po pësi unë imbajzat diku këtu? Që të kemi, po, pasare. Akoma më bugur, maestro, si që një Cubi si pen. Falemderit, Albano. Këtu. Kujdes kur të ulesh, zoti eskavator. Këtu. Atëherë... Ua, djema... Sot, vajza, ju kemi përgatitur diçka... Po... Të lehtë, të... Ne mesi po e prisim të darkën. Sot kemi kuzhinë franse. Yes. Ka marier prap do jem. Franse, ti ngëllon si kancer, por është franceze. Petrina vdes përgatime franceze. O, i kam shumë qe. Për ty, Ina. Për ty. Do më thamë për ty. Pa. Kam përgatitur diçka shumë simpatike. Oh, të ta sjell? Ti që ti ngopesh? Ti vdes për ushqime franceze, eh? Shumë. Që disa francez ke ngrën. Bien. Ua, nuk mund ta besoj Juli. Kjo është për Inën. Specialitet? Mos e hap të videon. I jugut të Francës. Wow. Po, Cubi. Po. Ky është veri i Francës. U vdes për veriun e Francës. Quhet Sallator Kastravec. Alashal, wow. Po, kurse ky quhet L hidraulik de le rubinet. Atëre? Voilà. Sa fiksimi kanë këto francezë. O djema, po vetëm këtë ka dhe diçka tjetër, ëh? Me siguri. Çiko. Ndonjë gjë tjetër. Hani ato një herë se ai ka sa vetë. Kaqse na dalin këto që keni. Ju dalin. Po. Mbyllë çik maunën ti, dëgjoj Cubi.
Ajo që të kam servirë e dashur kushton 85 euro. Po, një pirun, ju lutem, një sikë, një pirun. Nuk ka nevojë për pirun. Piruni nuk u shpik në atë kohë. Mos ja ha vajzës ti. Vajzës mos ja ha, se ka orex vajza. E hëngri, ajo e hëngri. Jo më i hëngri kjo, më i hëngri të hëngri të motja. Po fine, po në qi 85, 85, 170 euro me një gac. Unë vazhdoj akoma ta për ty vajzë. Basë të ngjerën këtu i salam, ba të dejsh barku dy janë. Po pse ha ti vajzë, vajzë? Jo ma. Si të kam të nuk ty? Që të dopsohesh, du të hash më pak. Edhe. Më shumë. Më shumë, e ti. E ti. Maestro, kalim dhe pjatë e dytë. Ja pim sa i tëndë, sa të mbërësirën sine. Po, dje ma diçka tjetër se e gri uria këtë vojë. Jo, jo, sërse ma, se le drejke në angra vojë. Po, më ma, e të ma. Angra drejke në vojë. Gjitha me dojë. Ua, dje ma, po më surprizoni sot. Sa të mishi, sa të mishi. Sa ta servirin, pak? Një, dy, një sekund të shpjegojmë. Po. Kjo është nga Belgjika e epërme. Po, është e fiseve të vjetra të Belgjikës dhe quhet Jul e Kul el el Kul. Po, kështu. Ndërsa ky mik është gatim tradicional grek dhe quhet topi topi u papagallës. Topi papagallës. Sa gatimi është fantastik. Në den e 7, 3, 4, 5, 6, 7, apo ta bim dhe 10. Ja, e bëm dhe 20. Dhe 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, që është problemi ke? Nga fillimi. Një, 2, 3, 4, 5, ajo quhet lesh domatesh. Sa interesant. Maestro, ajde ti servirin verën e ndërkohë që gotat, ha? Shumë interesant. Sa shpejt i hamër, dreq me... Sa shpejt i hamër, dreq me... Sa shpejt i kjo grin, e grin në shimi kjo... Ma, Zupi! O, Zoki Bucko, vazhe fiskur! Ja 100 euro pjata, Gjan! Pa nuk e mre që unë... O, Gjan! E dimne... E dimne që ti mund të hash gjithë gjirin per stik për qere kore, po! Me karar, me karar! Ha shumë kjo, ha shumë, ha shumë! Avash, avash, Gjan! Sillin i diçka tjetër, o Jul! Dori pak djatë... Ju servirin pak verë. Po. Edhe pak nga kjo mbëlsira. Po, se anua kjo vdes për mbëlsira, Juli. Po jo, ma jo, nuk e se mahajt. Francezët e pim verën me racion, sepse të shëndosh. Meret, Subi? Kjo është gote verës. Gote verës? Pije. Kujtë se desh? Pije. Pije dje para. Ti në fani s'kemi autobot, po... Depozit u i bëm pun. Depozit... Të më ti, zdo shkëputi me depozitën e ujtë e dashiti. Pa shaka po venjë, pa shaka. Ina, mund të shëshojë, pa shaka burgu me që i me shaka burgu. Ja shëshojë me këtë mërësiren të tu. O, Juli... Me karar. Juli, pide pi pak vërtën bëne dhe shbeten. Mama, cuna... O, Juli, sëllini diçka tjetër se banë e mike fare kjo më vërë. O, nuk ma, e sinqerisht. Atere, shpejt ushimet e tjera se po i mori uria nuk i të jetë se që ndodhë. Po, nuk ma, e më po ju thejnë, nuk ma, e! Po, si mos të të qëfar më te? Po, si shëndoshës ti nga stresi? Jo, mare, shëndoshës nga noizi, këtë e gomë. Shëndoshës nga getoari. Atere, ba... E se getoari, shkoj në shkoj në shkoj në shkoj në E kuptom se ka barat këngë po të shumë për masa i... O, Juli, me që nuk e një diçka tjetër, unë them të flem tani. Po, unë i flini? Jo, jo, do flem këtu. Flem këtu, flem këtu, flem. Jo ti, ma, jo ti. Jo, në që se do një flini, shkojnë shpitu, se këtu vetëm dy krevat nuk kemi për nënd veta, sa që jemi këtu, si që shikoni. E nëzë, dikua të përma. Ka se adalim, përha. E di qarë, ta shtrojmë Petrinë në tokë dhe flem si për saj gjithë si gjyshek. Se jo. Ha, si u duke. Se jo. Hajde. Atërë, shkoni shmi dhe ne po ju presim herë tjetër këtu. Sot jemi të zënë. Se shë Albanon dite veta ndaj. Kota të flini, kota të flini. Nuk bëjmë do të dashurise. Si mos bëjmë. A më quna, po të flem pra më të flem këtu. Mi, hajde flem. Flinim? Albano, të lutem. E për tashi, jam lozonjar. Hajde tashti. Jam vicioz. Petrina, mos bëj gjotë, qafshku. Ove datë, ove datë. Zubi, që po bërë noj? Qërë bërë në timo? Juli! Juli! Juli, apo! Qërë kamo? Apo!
Moj! Ka në frigorifer! Moj, frigori moj lukë se dreshin ta! Shko se shpa për najo! E ka pa në frigori të gudan grën! Shko! Cubi se zdisha ta thesha, e ka pa po anë të ajo, edhe pjata të me që përgjë e kjo janë! Zdisha ta thesha ti pa e the! Kjo e! Zdisha ta thesha! Kjo janë! Kjo janë, të tara! Edhe pjata ti me kjo janë! Ti hëngre gjitha do gjera, e ti hap prap gjitha gjera, dhe ruan këto linja, ti cubi ke hëngër ke shumë, ama... Shumë! Përke tsunami, tsunami bëke që di! Ha e shërojt, bravo! Ha e bravo, vajza, vajza! Ha e shërojt! Ama... Petina, lë, urgjem, majonezën! Ha! Ha! Po pse të dalim ne, pse sërim ne? Pse sërim ne? Si e tha Petina, në pjata time! Zdesnja të fesnja, për e fesnja, si të fesnja! Atere, Julia Albano! Julia Albano! Zdesnja të fesnje, për të fesnje, vetë me në fesnje, fesnje!